Faleminderit, faleminderit shumë, ishte një proces demokratik. Tash rezultati është ai që është, 170 delegat votuan kundër shkarkimit të zotit Lumir Abdixhikut, 5 abstenuan edhe 152 votuan për shkarkimin e zotit Lumir Abdixhiku. Ky është një rezultat me votë msheft, gjithçka ishte në aspektin procedural ishte mirë e organizuar. Ky është vullneti i delegatëve pjesëmarrës i Lidhjes Demokratike të Kosovës. U miratun edhe një deklaratë politike, për neve e pa nevojshme, sepse është statutare obligimet e anëtarëve të LDK-s karshi partisë, edhe zgjerimi i Këshillit të Përgjithshëm, ndoshta për nevojat e kryetarit, po si do që t'jetë, ky është rezultati. E mira është që gjithçka ishte demokratike dhe partia doli e bashkuar siç po na shihni. Nuk e ngova shumë me vëmendje, po do detyrime, do sjellje, do e sheni, sigurisht bëhet publike. Po pse të panevojshme, se po i quni të panevojshme? Po tash nuk e, sepse janë në statut, obligimet e anëtarëve të LDK-s janë në statutin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, nuk ishte diçka ndryshe. Unë. Kundër një koalicioni me Vetëvendosjen. Tash mblidhet grupi parlamentar i LDK-s edhe diskutohet, aty janë gjitha mundësitë e diskutimit edhe nuk ka asgjë të keqe në kuptimin që lajmi që ju do ta merrni se cili do të jetë vendimi i grupit parlamentar. Unë jam vetë partia, vetë LDK-ja. A jeni unik deputetët e Kuvendit 18 për një marrëveshje me vetveten? Unë jam unik me vetveten edhe me LDK-n, tjerët flasin për vendin ose për fjalën e vet. Unë ju thash që kur të diskutojmë, i japim edhe qëndrimet. Sot e kishim një pikë të rendit të ditës, e cila nuk kaloi me kërkesën e 150 nënshkrimeve, votuan 152 për, 170 votuan kundër. Ky është fati politik i LDK-s. Ne kemi menduar që ndryshimi i sjell suksese, shumica ka menduar që duhet vazhdohet me zotëri Abdixhikun, edhe ky është rezultati. Më në harmoni, themi, më të unifikuar pas këtij kuvendi. Cilat janë? Unë besoj që po, sepse kur pranohet në mënyrë demokratike, nuk ka asgjë të keqe. Tash krejt varen nga sjellja e kryetarit dhe nga raporti i kryetarit që ndërton me anëtarët e vet, domethënë edhe me shtëpinë e vet politike. Zë na rrezikon të ndahet në dysh grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Nuk besoj që duhet as të mendohet në e formë, nëse ka mendime tash rreth krijimit të institucioneve, mendime të ndryshme, prapa ato debatohen brenda grupit ton parlamentar. Faleminderit shumë. Respekt që keni pritur.